Mirëmbrëma shikues të nderuar të Radio Televizionit të UTA. Takohemi edhe sonte në emisionin e Ramazanit. Emision ky i cili realizohet në bashkëpunim me Bashkësinë Islame të Ulqinit. Sonte do të flasim për një temë tjetër të cilën e kemi përzgjedhur. Gjatë muajit të Ramazanit, përveç se agjërimit, diçka tjetër çka është e obligueshme, është edhe leximi i Kuranit. Rëndësia e Kuranit, por në fakt fillimisht se çfarë është libri i shenjtë i Kuranit, edhe gjithë ato se çfarë bart me vete, mesazhet të cilat i dërgon, ne do ta diskutojmë në studio sonte me imamin Blerin Bajraktari. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Faleminderit edhe juve që pranuat ftesën. Ramazani çdo herë mbledh tema të ndryshme të cilat diskutohet, mbledh imam të ndryshëm të cilët i kemi si në komunën tonë, por edhe më gjerë. Kështu që është një mundësi që t'jemi gjithë së bashku përmes ekranit të televizionit e UTA. Tema sonte është rëndësia e Kuranit, e leximit të Kuranit gjatë muajit të Ramazanit. Atje nisim ndoshta nga ajo se çfarë është Kurani, ne e dim pak a shumë të gjithë, po ndoshta një definicion pak më të mirë të cilin do na sjellni. Çfarë është Kurani, si zbriti ky libër, edhe si u ruaj deri më sot. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut, paqja dhe mëshira e Allahut qoftë mbi pejgamberin ton sallallahu alaihi wasallam, mbi shokët e tij besnik, mbi familjen e tij fisnike dhe mbi të gjithë ata të cilët ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Kur flasim për Kur'anin, ne e dim se Kur'ani është burimi jon kryesor në fen ton. Kur'ani është fjala e Allahut subhanahu wa taala, i cili ja zbriti apo e zbriti në qiell, pastaj e shkruajti me pendën e tij fisnike në Lehul Mahfuz dhe prej aty ja zbriti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam apo pejgamberit të fundit nëpërmjet melekut Xhibril. Pra është fjala e Allahut e zbritur nëpërmjet melekut Xhibril Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të dërguarit të fundit. Kur flasim për Kur'anin se si është rujt ai, mund të themi se ka shumë rrugë që është rujt Kur'ani. Mirë po një rrugë kryesore dhe që është mrekulli në vetvete e Kur'anit është se Kur'ani është ruajt nëpërmjet hafizave, prej gojës në gojë. Pra pasi që Allah subhanahu ja zbriti Kur'anin pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi alaihi salam ja transmetoi shokëve të vet. Dhe ata e mësuan Kur'anin përmendsh. Pastaj ato ja përcollën gjeneratës pas tyre. Pastaj gjenerata pas tyre ja përcolli gjeneratës tjetër dhe në këtë mënyrë erdhi Kur'ani nga goja në gojë deri në ditën e sotme nëpërmjet hafizave. Për atë këtu mund të themi se duhet që t'i nderojmë hafizat, duhet t'i respektojmë nga se hafizat janë ruajtësit dhe bartësit e librit të Allahut subhanahu wa taala. Për atë, nëse i marrim të gjithë librat në botë dhe i djegim, e vetmja libër që kthehet mrena një kohe shumë shkurt është Kurani, nga se është në zemrat edhe mendjen e hafizave. Pra Kurani është rujt prej hafizave, goja gojës prej gjoksit në gjoks deri në ditën e sotme. Pra sado që ne mund të largohemi nga feja e Zotit, sado që ne mund ta braktisim fenë e Zotit, Zoti ka garantuar se ka me e ruajt librin e tij. Pra të thot inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Thot Allahu, na e kena zbrit këtë libër edhe ne do ta ruajmë. Dhe Allah subhanahu e ka rujt një mënyrë që nuk është rujt asnjë libër në historinë njerëzore. Pra e ka rujt nëpërmjet hafizave. Çfarë na shërben mesazhet ndoshta të cilat i marrim na pikërisht nga ky libër, kur e përqafojmë, kur fillojmë ta lexojmë, ta studiojmë ndoshta më tepër kur kemi atë thellësinë të cilën ja kuptojmë. Ne duhet ta kuptojmë se Kurani është diçka mbi njerëzore. Nuk është fjalë e njeriut, është fjalë e krijuesit. Dhe spari, nëse ne e besojmë Zotin, atëherën si rob na takon
që të punojmë me fjalën e Zotit. Në momentin që ne e besojmë Zotin, mirë po, nuk jetojmë ashtu siç na mësoi Zoti me Kur'an, ne indirekt po i thom Zotit se ti na krijove, mirë po ne di më mirë se si të jetojmë se sa ti si krijues. A ka mundësi ne si krijesa ta gjejmë rrugën e lumturisë më mirë se sa si na mëson neve krijuesi jon? Kurani në bazë është udhëzim, është dituri, është argument. Dhe na shërben si për këtë botë, ashtu edhe për botën tjetër. Për shembull, Kurani na mëson neve që ta ruajmë shëndetin. Thot Allahu në Kur'an, kulu washrabu wala tusrifu. Hani, thot Allahu, dhe pini, mirë po mos e teproni. Ose në ajet tjetër thot Allahu, ju është ndalu juve që të ushqeheni me ushqime të dëmshme. Pra vetëm me 2 ajete, gjithë mjekësia është e përfshirë në këto 2 ajete. Nga se shëndeti dëmtohet nëse ushqehemi shumë, ose nëse ushqehemi me diçka që është e dëmshme. Pra nëse e përcjellim Kur'anin apo e pasojmë Kur'anin, automatikisht ne kemi një shëndet të shëndosht. Pastaj Kur'ani na mëson që të krijojmë një familje të pastër, një familje të shëndosht. Kur'ani na mëson që të kemi një shoqëri të shëndosht. Na ndalon krimin, na ndalon vjedhjen, na ndalon urrëtitjen, na ndalon përgujimin. Pra është udhëzim që të kemi familje të shëndosht, shoqëri të shëndosht, shëndet të shëndosht. Pra spari Kurani është udhëzim dhe argument dhe dituri. Pastaj është ushqimi i shpirtit. Allah thot: "Wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'atun wa rahmatun lil mu'minin." Thot Allah, unë me këtë Kur'an kam zbrit shërim dhe mëshirë për besimtarët. Pra Kurani në vetvete është ushqim i shpirtit. Si ka nevojë trupi mu ushqy me ushqim, shpirti ka nevojë mu ushqy me Kur'an, me fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Për atë ne shohim shumë sot që ndoshta kanë arrit pasuri, kanë arrit pozit, mirë po nuk janë të kënaqur, zemrat e tyre dhe shpirtat e tyre janë bosh, nga se nuk i kanë ushqy ato me fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Pra mund të themi që Kurani është edhe udhëzim dhe shërim dhe ushqim për shpirtat tonë. Për shpirtin edhe për mendjen. Edhe për mendjen gjithashtu. Pse është i rëndësishëm leximi i Kuranit gjatë muajit të Ramazanit? Veçohet më tepër gjatë muajit të Ramazanit? Vlera e leximit të tij. Kurani është i vlefshëm mu lexu çdo herë, pra në 12 muaj. Mirë po, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, kush lexon një shkronjë nga Kurani i ka 10 sevape. Pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nuk po them se elif lam mim është një shkronjë. Mirë po, elif është një shkronjë, mim është një shkronjë dhe lam është një shkronjë. Pra kush lexon nga Kurani vetëm elif lam mim i ka 30 sevape. Pastaj Allahu subhanahu wa taala e shumëfishon sevapin deri në 700 kanë në disa hadithe tjera. Pra ai i cili lexon Kur'an ka sevape pa hesab. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër thot, më i miri prej jush është ai i cili e lexon Kur'anin dhe ja mëson të tjerëve. Mirë po, leximi i Kur'anit ka një veçori të jashtëzakonshme dhe një veçori madhështore në muajin e Ramazanit. Nga se në këtë muaj bashkohen 2 vlera. Bashkohet vlera e kohës, që është muaji i Ramazanit, është muaji për të cilin Allahu subhanahu wa taala e ka zbrit këtë libër. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Thot Zoti në Kur'an, muaji i Ramazanit është muaji që Allahu e zbriti fjalën e tij. Dhe vlera e dytë që bashkohet është agjërimi. Pra ne jemi agjërueshëm dhe agjërimi është një prej 5 shtyllave të Islamit. Për këtë arsye, Kurani ka një vlerë më të veçantë mu lexu në këtë muaj, nga se janë bashku 2 vlera madhështore, që është muaji i Ramazanit dhe agjërimi i Ramazanit. Për këtë arsye, nëse i kthehemi historisë e të parëve tonë të mirë,
e shohim se ato i kanë hap një vlerë apo një veçori të veçantë leximit të Kuranit në muajin e Ramazanit. Transmetohet për shembull që Imam Maliku, i cili është një dietar i madh islam, kur vinte muaji i Ramazanit, i mbyllte libra të tjera të shkencave islame dhe e hapte vetëm Kuranin. I ndërpritte ligjëratat e tij që i kishte me studentët e tij dhe e hapte Kuranin dhe lexonte vetëm Kur'an. Po ashtu kemi rastin e Osmanit radiallahu anhu, i cili ka qenë khalife i besimtarve, ai transmetohet se e lexonte Kuranin çdo ditë. Pra gjatë gjithë muajit të Ramazanit e bante hatme Kuranin 30 herë. Po ashtu ne kemi edhe dietar edhe në ditët e sotme që lexojnë Kuranin apo e bajnë hatme Kuranin edhe 2 herë në ditë. Për atë nëse i kthehemi historisë së dietarëve, e shohim se në muajin e Ramazanit ato i kanë mbyll të gjitha librat, i kanë braktis ligjëratat e tyre dhe kanë thënë që ky muaj është muaji i Kuranit dhe e kanë hap dhe kanë lexuar vetëm Kuran. Për atë edhe transmetohet se përpara apo në gjeneratat e para, shtëpit e gjeneratave të para, kur vinte muaji i Ramazanit, tingëllojshin sikurse bletat, sikurse shtëpit e bletave nga leximi i fjalës Allahut subhanahu wa taala. Mirë po, çfarë duhet seki është se Kurani ka nevojë të lexohet edhe me meditim. Ka nevojë që kur të lexojmë Kur'an të gëzohemi nga përgëzimet e Kur'anit dhe të friksohemi nga kërcënimet e Kur'anit. Pra, të mundohemi që të lexojmë Kur'an. Shpërblimi i leximit Kur'anit në gjuhën arabe është edhe në qoftë se ne nuk e kuptojmë. Mirë po, mundësisht duhet që të mundohemi që t'i lexojmë Kur'anin, pastaj ta ndëgjojmë edhe përkthimin me qëllim që përfitojmë edhe nga aspekti i ditorisë. E kuptuam që është shumë i rëndësishëm të lexohet Kurani. Jo vetëm gjatë muajit të Ramazanit, do ishte mirë që spaku disa minuta në ditë t'ia kushtojmë këtij libri. Por për gjithë ato të cilët ndoshta e kanë atë përgjigjen që nga dita nesërme do filloj, nga dita nesërme, edhe kështu e shtyn fillimin e leximit. Si t'i nxisim, si të motivohen ato që ta marrin në dorë edhe të lexojnë Kuranin. Që të kemi motive për leximin e Kuranit, duhet t'i kuptojmë tri çështje elementare. Çështja e parë që duhet ta kuptojmë dhe që është shumë me rëndësi, është që ta kuptojmë dhe të bindemi se Kurani është fjalë e krijuesit. Është fjalë e Allahut subhanahu wa taala, që ka rrjedh nga goja e tij fisnike. Pastaj është shkruar nga penda e tij fisnike në pllakun e tij fisnike Lahul Mahfuz në qiell. Pastaj duhet të bindemi dhe ta kuptojmë se nga qielli Allahu subhanahu wa taala ja zbriti pejgamberit ton fisnik këtë Kur'an nëpërmjet Xhibrilit melekut fisnik. Pra çështja e parë, çfarë duhet ta kuptojmë dhe të bindemi kur të lexojmë Kur'an, është që ta kuptojmë se është fjala e Allahut që ka rrjedh nga goja e tij nëpërmjet melekut Xhibril tek pejgamberi on fisnik Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Se në momentin që e kuptojmë kështu, sepse ne jetojmë një kohë moderne dhe nuk është e lehtë që ta mbyllim telefonin ton, që ka ndoshta me mira faqe, ku shumica prej atyre faqeve nuk janë të dobishme. Jetojmë një kohë ku kemi televizorin dhe kemi me mira programe, ku shumica dhe atyre programe ndoshta nuk janë të dobishme, po na rrethon një sprovë bajagi e madhe që duhet me ndërpret të gjitha ato kënaqësitë e përkohshme dhe ta hapim librin e Allahut subhanahu wa taala. Pra është një sfidë shumë e madhe që në këtë kohë t'i braktisim telefonat, t'i braktisim televizorat dhe ta hapim fjalën e Kuranit dhe fjalën e Allahut subhanahu wa taala. Pra kjo është çështja e parë e rëndësishme që duhet ta kuptojmë dhe të jemi të bindur se është fjala e Allahut dhe këtu është pika. Çështja tjetër me rëndësi është se duhet ta kuptojmë dhe të bindemi se Kuranin e kemi mik të vërtetë. Është mik i cili nuk na traston. Kur flet Allahu subhanahu wa taala për ditën e gjykimit, thot: "Yawma la yanfa'u malun wala banun
illa men ata Allaha bi qalbin salim. Thot Allahu, në ditën e gjykimit nuk ban dobi as pasuria, as fëmijët, vetëm ai i cili vjen tek Allahu me një zemër të pastërt. Po ashtu thot Allah subhanahu wa taala, yawma idhin yarfa'u, yawma idhin yafirru al-mar'u min akhi. A dit ikën vllau prej vllaut, wa ummihi wa abihi. A dit ikën prindi prej fëmisë vet, wa sahibatihi wa banihi. A dit ikën shoku prej shokut. Li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. A dit thot Zoti, gjithë kuj do t'i interesoj çështja vet. Pra a dit nuk na bën dobi malli, nuk na bën dobi pasuria, a dit ikën shoku prej shokut, ikën fëmia prej prindit, ikën prindi prej fëmijët, ikën miku prej mikut, çdo kuj i intereson vetëm çështja vet. Në këtë ditë, kur do ta braktis çdo kush çdo kënd, nuk na braktis Kurani. Nga se thot pejgamberi sa në këtë gjendje, në ditën e gjykimit, kur njeriu del para Allahut subhanahu wa taala me dhënë llogari për veprat e tij, vinë me lajket që ja kanë shkruar veprat. Vjen edhe i mallkuari, shejtani i cili e ka mashtruar këtë botë apo e ka nxit për veprat e këqija, vjen mu arsyetu dhe me i thon Zotit se unë me zor nuk e kam bë. Ky është përgjigj me dëshirën e tij. Dhe vjen Kurani. Vjen Kurani për me dëshmu, për me bë shefat për te, dhe lutet për njeriu i cili ka lexuar Kur'an deri sa ti përfundon atij gjykimi i Allahut subhanahu wa taala. Pra edhe atë ditë kur do të na braktis çdo kush, atë ditë nuk do të na braktis fjala e Allahut subhanahu wa taala, nëse kemi qenë për atyre që e kemi lexuar dhe e kemi praktikuar atë libër. Dhe çështja e tretë dhe e fundit është se njeriu duhet me pas vullnet që me mësu librin e Allahut. Duhet me kuptu se nuk është vështirë. Ndoshta fillimisht e do një farë sakrifice, mirë po, nëse ka një intensitet të mirë të punës dhe të leximit, fjala e Allahut subhanahu wa taala mësohet shumë lehtë mu lexu. Nëse për shembull, pa marrë si shembull, nëse mësojmë nga 1 orë 3 herë në javë, brenda 2 muajve mësojmë me lexu Kur'an. A është shumë që brenda 2 muajve ka 1 orë të kryt, domethënë ka 3 orë në javë me janë da vetes për me mësu me lexu fjalën e Krijuesit. Nuk është shumë. Pastaj nëse edhe 2 muaj lexojmë Kur'an nga 1 orë, çdo 3 orë në javë, hym dhe lexojmë rrjedhimisht Kur'anin. Mund të them se çdo kush brenda 1 vitit, vetëm ka 3 orë në javë nëse lexon Kur'an, mund të them se çdo kush ka mundësi me lexu rrjedhshëm fjalën e Allahut subhanahu taala. Pra duhet me pas atë vullnetin, mirë pa duhet me qenë i sigurt se e mëson. Nga se Allahu këtë libër e ka bërë të lehtë edhe mu mësu, mu lexu, edhe e ka bërë të lehtë për mu mësu për mendsh. Mirë pa duhet ajo mu thy ajo barriera në fillim. Këtë hera para ajo para që fillohet. Aja është dhe me thonë, edhe me lejen e Zotit çdo kush ka mundësi me mësu. Nga se nuk duhet mu ditë gjuha që mu lexu Kur'ani. Është libër i cili duhet ta ketë çdo kush pranë. Është libër i cili duhet të lexohet edhe në ditë të mira, por edhe në ato më pak të mira që mos tonë në ditë të këqija apo edhe të vështira. Është libër të cilën duhet ta dëshirosh fillimisht e pastaj edhe t'ja nisësh ta lexosh. Nga çka dhe kemi kuptuar rëndësinë e leximit të Kuranit pikërisht nga kjo bisedë të cilën e kemi zhvilluar sonte në studion e emisionit të Ramazanit këtu në ekranin e televizionit të UTA. Unë ju falenderoj, ju dëshiroj gjithë mirat, edhe faleminderit që ishit me neve. Faleminderit edhe juve, e lut Zotin që Kurani të jetë udhëzim, argument dhe dritë për neve, të jetë qetësim i shpirtit ton dhe pranverë e zemrave tona. Wa aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Faleminderit, wassalamu alaikum. Faleminderit edhe juve. Shikues të nderuar, tema sonte ishte këtu në studion e emisionit të Ramazanit, rëndësia e leximit të Kuranit gjatë muajit të Ramazanit, por jo vetëm. E kuptuam se sa mirë është që të lexohet pikërisht Kurani edhe për gjatë muajve të tjerë, edhe për gjatë atyre kur nuk është Ramazan.
Neve në studio ishte imami Blerim Bajraktari për të diskutuar për këtë temë. Unë ju dëshiroj gjithë të mirat, agjërim të lehtë edhe lutje të pranuara. Deri në takimin e radhës, bashkë mirupafshim.